Krishnik, 350 dy dit, pas sulmit mbas, ngritet akt akuzë. Ngritet akt akuzë, por nuk do me thonë që kanë përfundu hetimet. Edhe e që ka do të me kuptu në këtë rast, është që është vetëm një piesë e grupit akuzume për i prokurisë speciale, edhe për informatave të cilat janë tashma, më janë konfirmu, piesa tjetër e hetimit pritet me vazhdu deri në momentin kur të kërkohet llogari për piesën tjetër të veprimeve të cilat nuk janë brenda akt akuzës. Pra, akt akuza trajton piesën që ka ndodhur pas orës 1 të mesnatës. Pra, prej orës 1 të mesnatës, prej momentit kur ata janë futur në banjë, ose prej momentit kur ka nisur sulmet ndaj policisë të Kosovës, ndërsa nuk trajton piesën që ka ndodhur deri në momentin kur ata kanë ardhur në Kosovë dhe që ka ndodhur në piesën e Serbisë. Pra, ku i kanë marrë urnat, ku janë trajnu edhe elementet e tjera, dhe njerëzit të cilët i kanë mbështet në piesën e Serbisë. Pra, këta njerëzit të cilët kanë hynë Kosovë dhe kanë qenë në vend aty. Tash, piesa tjetër, pritet me u hetu, qofë me bashkëpunim juridik ndërkombëtar, qofë në hetimet e prokurisë, për me mbri, me u zbardh piesa tjetër, e urdhërdhënjes në piesën e Serbisë, edhe qysh është zhvillu procesi atje, ku kanë qëndru këta njerëz, kush i kanë ndihmu, kush ja u ka dhënë armë, për shkak se në akt akuzë nuk e kemi furnizimin me armatime, nuk kemi mënyrën se qysh armë kanë përfundu prej kazermave të ushtrisë së Serbisë, prej kazermave zyrtare në Durrë të këtyre njerëzve, nuk i kemi të identifikuar ende e prort ose njerëzit përgjithë që kanë qenë atje. Pra unë mendoj që kjo është vetëm nisja e një proces të shumë të rëndësishëm i cili ka mbrojtur drejt argumentimit të zgjinjirit i cili e ka iniciu ato që prokuria sot pretendon që ka është prit më bo që është pushtimi i Kosovës edhe bashkimi me Serbinë. Pra, nëse lexojmë mirë akt akuzën, qëllimi i Milan Radojčićit ka qenë agresioni ndaj Kosovës, pushtimi edhe bashkimi me Serbinë si punë, duke i përdorur mjetet terroriste, pra duke i përdorur një sulm terrorist të cilën ai e ka zhvillu. Tash, pjesa tjetër e hetimeve, sa unë e di, është duke u vazhdu dhe ka me vazhdu tutje, dhe kemi pas vetëm akt akuzën e parë në këtë rast, ndërsa pjesa tjetër ka dilemat të tjera të cilat duhet mu zgjidhë dhe duhet mu trajtu, përfshirë njerëzit dhe zinxhirin tjetër i cili e ka mundësu kompanit në këtë rast me marë tender, me shpërla pare, edhe me zhvillu këtë veprimtari kriminale, e po ashtu dhe pjesën tjetër e cila i ka ndihmu këta njerës edhe marë në Kosovë, edhe mu largu për i Kosovës edhe vazhdan me i strehuanej. Tash mendoj që topi është në anën e Kosovës për me shtu presionin tek autoritetet e Serbisë, që thjesht me na tregu që ka ndodhë para orës 1, kur këta njerës kanë hynë në Serbi, e po ashtu me i trajtu këta njerës se kush është ujni mua dhe të ujlon të lirë në pjesën e Serbis. Në gjashëm me këto, me pritë edhe reagimin autoritetet të Serbis në arestimin edhe vendjen para institucionet të drejtësis të këtyre 40 njerësve të cëllë janë në Serbi në pjesën të. Për shkak se na dim që Milan Radojčići është tëftu për intervjist në prokurin e Serbis, mirë po personat e tjerë të cëllë janë në këtë grupë, të cilët janë pjesë të këti grupi, ende nuk janë ftu, ose të pak të nuk kemi palajme publike, se ata janë ftu më marë në hetimin të cilën është të e bo Prokuria Serbisë. Në mesin e këture 45-ve, a ka dikur që jënë Kosovë? A ka informat? Jo, janë këta që jënë të akuzumë, që jënë bërgë. Po të arrestumë, që jënë Milan Radojčići. Milan Radojčići, a ka gjas me në ndëni form në arë në Kosovë, me pru Serbia në Kosovë, ose me detyru Serbin me pru në Kosovë. Me detyru Serbin me pru në Kosovë, shtetasin e vetë, është vetëmi opcion është me pas marveshje juridike ndërkomtare. Pra, me pas një marveshje të nëshkrume për bashkëpunim juridik ndërkomtare, mbi të cilën Serbia njëhë autoritetet e Kosovës në aspektin kushtetus dhe e ekstradan. Pra do të me ndodhë njohja reciproke midis dy shteteve për me umri me u bo ekstradimin e shtetasit të tyre. Pra është një farë teorie bukur problematike ligjore për me mujti me ekstradu një person si Milan Radojčići në Kosovë, duke i përdor mekanizmat ligjore. Për shkak se dhe nëse ka marveshje politike, aja do të me ka marveshje edhe juridike, pra do të me pas ndryshim të kushtetutës atje, marveshje juridike për bashkëpunim ndërkombëtar midis dy shteteve, mirë që ai person me mujt me u ekstradu në venin tonë. Mirë, po mundet me ndohë transferimi landës për i Kosovës atje dhe i Mujiku, ose mundet Prokuria Serbis me i cilësu si provat të mbledhur edhe këto dhe me vazhdu gjikimin e ti në atë zonë. Po, nuk menaj që në Bruxelles kena me mujt me ekstradu Radojčićin. Ose për mes Bruxellit. Bruxellit, po menaj që thjesht tash presioni është që Serbia duhet me hetu që ka ndohë në Serbi,
kush ja ka mundsu këtij personi, kush ja ka dhënë anë, kush ja ka dhënë urdhat, dhe me e qu deri në fund hetimin. Pra, presioni jonë nuk është me ekstradu Milanin, presioni jonë duhet me qenë me hetu organizimin e pushtimit të Kosovës, edhe ndarjes të Kosovës, për shkak se Prokuria Speciale po thotë që këta kanë dashur me da Kosovën. Tash Prokuria e Serbisë duhet me hetu këtë punë, normalisht edhe institucionet ndërkombëtare duhet me bë presion që Serbia me nisë me i dhonë aktër të cilët e kanë cenu rendin kushtetus të venit tonë, e edhe një element shumë i rëndësishëm, e kanë cenu dhe 1244. Pra, nëse dojmë me që pak ma nivel matë nalt juridik, e kanë cenu edhe rezolutën OKB-s, pra e kanë cenu edhe qatë teritori që të mbrojt për i këforit në Kosovë.